Gati për skuadrën e Aurelës? Kanë ngelur Ana, Krenari dhe ajo që do të vijë para në mbyllje të kësaj mbrëmjeje. Ajo do të këndojë një këngë ndryshe nga ato që ka kënduar deri më tani, mbase për treguar edhe një anë tjetër të sajën, me një performancë për tu parë, këndon Sober të Pink, Blerina. Javën e kaluar kam sjell një material të ri edhe u kënaqa shumë në skenë. Komentet e trajnerëve kanë qenë pozitive. Aurela si e pash, u kënaq shumë. Edhe besoj se shkoi shumë mirë. Edhe komentet në Facebook, në Twitter kanë qenë shumë pozitive. Do sjell një këngë Pink që quhet Sober. Ja pas jave jam përpjekur që të sillja gjithmonë një blerina të re. Në fakt kam sjellur balada, kam sjellur punk soul, edhe ndërsa këtë javë do sjell një material pop rock. Edhe besoj se do shkoj shumë mirë sepse më përshtatet shumë me vokalin tim. Kur mora këtë këngë, besoja që do ishte më e thjeshtë, por në provat realiteti ka qenë ndryshe. Edhe kam pak frikë sepse tani e keni shansin e fundit për treguar që vlejnë për këtë transmision. Gjithëm finalja, si çdo hap që kemi bërë, është një arritje. Edhe unë besoj se tani të gjithë dhe të kemi shansin që të shkojmë deri në finale. Looking for myself.
Shëgjëruar nga balerinë e Top Channel, Blerina këndoi Sober të Pink. Shumë dashuri për ty, ha? Po, më bëhet shumë qef, jam shumë emocionuar për ty. Si e Esel, gjithmonë? Atëherë, në fakt, kam vlerësuar shumë edhe materiale që ka kënduar në javët e tjera, jo se Pinku nuk është në shijet e mia, por zipse Blerina më ka dhënë më tepër emocion, faktikisht, në materialet. Por, tek e fundit, ne këtu jemi për të treguar që këta kanë shumë anë të tyret. Dhe jam shumë dakord që njëherë del me një balad, njëherë del agresive, kështu si Pink, ka justifikuar gjdo notë një material që i rri fix fare për agresivitetin që sjell ajo. Dhe më bëhet shumë qefi sepse tregon dhe natyrën e ndjeshme, tregon dhe këtë natyrën agresive që na solli sonë dhe gjithë. Alba. Alma, po bën një të kështë po qënë. Jo, e kemi një fjallë gjithmonë me Blerinën, sepse gjdo fjallë e thotë, se unë mora tani, Blerina, këndoj shumë bukur, Blerina. Se e kemi me këto, të nga Italia, Brad Pitt, edhe... Da, po, e donte Brad Pitt, shumë e donte, Blerina. As nuk diskutohet që Blerina do të këndon të kështu sot, sepse edhe në prova unë nuk shohë ndo një dalim nga prova që i kishte sot. Vetëm mund të them që nuk e di në fillimet e saja ishte e mirë, por duke i kalu këto etapat, kjo po vjen akoma me kompletuar dhe shumë më prezente në publik. Bravo, Blerina! Elton, edhe për mua ashtu është, ashtu si vesën që kishim shpar, bukur edhe ritmi i spektaklit, shna vjen një këntare tjetër që është po ashtu e kompletuar, e cila ka kënduar shumë rryma, ka kënduar njëherë italisht, pasaj këtë, pasaj atë, bababab, dhe në gjdo performans, edhe Shqip, edhe Shqip, po, edhe Shqip, ka kënduar kënga Almës, po, është gënjimin. Nuk e këndoj e shumë këngën të ndëpse. Bukur. Nuk e këndoj, ashtu e. Unë them që me qënëse shumë emocionuar, ti themi të dashurit që kanë Gjermania, ti tough loverit, që diktu e... Blerina, ishte kënajsi, është gjithmon kënajsi dhe më dhenë që të dëgjoshtë. Një fjallë duham nga ty, Aurelia, një fjallë të vetme, vetëm një cëkë. Bëfshë aty unë. Ua, kafshë. Ore, si që uet kjo i dashur ytë Gjerman që është kafshë, me që e fjallën? A, kjo që uet Luka, o mendoja në një emër tip Hans. Që të në gjanë shumë. Në gjanë mua, vëtëm kafshë që në kërën. Gjanë shumë. Mund të falenderoj gjithë familjen time, që ka artë, halën time, prikene dhe gjithë nga Italia të gjithë, të gjithë. I falenderoj në të tërë, edhe në qëndroni akoma me ne, se këtheni pas pak në The Voice, ka shumë gjëra për të pare.